Në 35 vjetorin e inaugurimit, Muzeu Historik Kombëtar ekspozoi për herë të parë skicat mbi të cilat është ndërtuar. Dhe në kuadër të këtij përvjetori, Muzeu Historik Kombëtar nënshkroi marrëveshjen e bashkëpunimit me Institutin e Nxënësve që nuk shikojnë, Ramazan Kabashi, për të çuar historinë edhe të katom aftësitë të kufizuara. Lidhi një marrëveshje me Institutin e të Verbërve Ramazan Kabashi për një bashkëpunim më të fryqëm dhe më të thellë midis muzeut edhe këtij instituti në programet tona të përbashkëta, ku qëllimi ynë është ta bëjmë të vizitueshëm edhe për shtresat e marginalizuara, të cilat sot gjenden për shkak të disa kushteve jashtë godinave të edukimit. Nxënësve me aftësi të kufizuara në shikim, vizitorët special në ditëlindjen e muzeut ju krijuan mundësia të prekin objektet origjinale të ekspozuara në pavionet e muzeut. Muzeu Historik është më i madhi në Shqipëri me rreth 5000 objekte dhe 8 pavione.